Teksa shembja e teatrit kombëtar ka qenë çështje e nxehtë e momentit. Aktori Genzi Fuga nëpërmjet një letre publike ka bërë një analizë të qartë se pse duhet një teatr i ri, ashtu si e meritojnë artistët, pasi godina aktuale është në kushte skandaloze. Ndër të tjera Fuga kërkon që të ketë konsultime me aktor dhe regjisor. Godina aktuale pa investuar është në kushte skandaloze skenike. Petrit Vasilin e kam djegur në një kronik televizive duke publikuar një libër për efektet kancerogjene të eternitit. Këtë promovim të punës së tij shkencore, për ilustrim, ai po e bënte pikërisht në hollin e kësaj godine. Mbetemi mendimit që çdo marrëveshje të jetë objekti tavolinave të rregullta konsultimi me aktorë e regjisor. Patjetër që do të kemi moskuptime kundërshtikur nuk flasim. Ndërkohë rezistenca kundër shembjes së teatrit kombëtar vazhdon. Është Partia Demokratike ajo e cila tashmë ka marrë në dorë kauzën duke nënshkruar një marrëveshje me artistët. Ndërkohë artistët kanë nisur festivalin për ruajtjen e teatrit, ku do të vendosen shfaqje të ndryshme.